kemi prezent Kusherit dhe ja këtu është edhe Nipi i Ahmed Elis. Këtu kemi drejtorin e kompleksit Adem Jashari dhe Rufi Kanapo. Ndon kongën për drenisa. Sopata e Amedelis që ka liftu në vitin 1912 kundër një qete qetnike që vinin në Brëkaz për të plashkitur, për dënuar dhe posa ndigjoj vërtimin e familjarve Amedelia me djallë, me Murselin dhe me Kushri Ramislamin që të rështuaj me djallë
rrugën së fatët dhe kalun dhe ku është bo lukta të ku të ku. Generune me robe fmi e